Mirë, jemi rikthyer në studio. Me ne në studio është Fatjon Kodra, shefi i departamentit të medias në Federatën Shqiptare të Futbollit, po kështu edhe dy kolegët e mi, Ledio dhe Enrico. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Po nisim pak me këtë kronikë, se duket se edhe kjo nuk i ka shpëtuar pak politizimet, do të thosha, por edhe marrëdhënieve të shqiptarëve me serbët. Në Kosovë ka pasur kritika të shumta, pse nuk e bëri Shqipëria bashkë me Kosovën aplikimin, po me Serbinë. Në tregu pak çfarë është ky aplikim, kush ka aplikuar tjetër, sa shanse ka Shqipëria? Atëherë, unë e di që ka shumë ndjeshmëri një çështje të tillë, sidomos në raport me Kosovën, por do përpiqem të jem sa më i ftohtë. Në fundin ne po flasim për një turne sportiv, po flasim për futboll, edhe për benefitet që mund të ketë jo Federata Shqiptare e Futbollit, por benefitet që mund të ketë Shqipëria nga organizimi apo bashkëorganizimi një eventi kaq madhor. Faktikisht ne jemi në fazën e aplikimit. Aktualisht kanë aplikuar Belgjika, Turqia, ka aplikuar dhe Serbia dhe ishim dhe ne një nga kandidaturat. Sigurisht opsionin, duke qenë se ne nuk i plotësojmë dot kushtet për ta pritur vetëm këtë kompeticion sepse duan minimalisht 8 stadiume, 8 stadiume të standardeve më të mira të UEFA, dhe ne aktualisht kemi 4 stadiume. E vetëmi opcion që ne kishim ishte për të futur në garë bashkë me një event tjetër. Sigurisht do donim që ne të futeshim në garë me Kosovën. Kjo besoj se nuk është se ka nevojë për shumë sqarime, sepse arsyet janë të njohura dhe do të ishte fantastike nëse ne do të kishim mundësi, por në fakt Kosova nuk ka infrastrukturën e duhur dhe për fat të keq nuk mund bëj pjesë e kësaj gare. Kemi tentuar të hymë në këtë garë bashkë me Turqinë apo me Belgjikën, pra me njëra nga këto vende aplikante, por nga natyra na është bërë qartë që ato dëshirojnë që ta marrin turneun të vetëm, jo duke bashkëpunuar me një vend tjetër, kështu që kishin opsionin e Serbisë. Duke parë edhe benefitet që mund të ketë Shqipëria dhe jo Federata Shqiptare e Futbollit, sigurisht që është një okazion, është një mundësi shumë e mirë, pra besoj se ju e keni akoma të freskët finalen e Konferencë Ligës në Tiranë. Imagjinoni, ka qenë vetëm një ndeshje dhe për një ditë ose për disa ditë më saktë Shqipëria ishte kryeqendra e futbollit, po themi evropian, interes shumë i madh, tifoz, dhe vendi ka përfituar shumë në çdo drejtim, qoftë në turizëm, qoftë në imazh e tjerë e tjerë. Llogariteni tani që e njëjta vëmendje do jetë sepse turneu zgjat një muaj. Pra për një muaj ne në Shqipëri do kemi flasim nëse pranohet aplikimi. E kuptoj. Po Fatjon, vetëm pak, që një vend të jetë organizator e tha do 8 stadiume. Po që të jetë bashk organizator, sa stadiume do ka? Do të ketë paktën 4, po do të ketë paktën 4 stadiume në vendet larta. Ne aktualisht kemi 4 stadiume, që janë Air Albania, Elbasan Arena, Lori Boriçi në Shkodër dhe stadiumi i Kukësit. Fakt, për Kosovën unë, që pse nuk është ajo bashk organizatore, se një nga këshëtarët e zotit Kurti thotë që Kosova do të jetë organizatore lojrave mesdhetare, bëhet fjalë për Shkëlqen Gashin, thotë ne kemi kërkuar që të bashk organizatore të jetë Shqipëria, ndërkohë Shqipëria ka aplikuar në kampionatin Europian dhe bashk organizatore ka zjedhur Serbin natën e mirë. Është në gjithë postimi. Për Euron? Apo për... Jo, thot, do më thënë, ne kemi zjedhur Shqipërinë si bashkë organizatorit lojrave mesdhetare, ndërsa Shqipëria për Euron zjodhi Serbinë, do më thënë, me pak fjallë. Ka bëjnë me krasimi, pra. Po, është... Më falë, vetëm një shka shkurëtër, është, do më thënë, besë ju e dini shumë mirë, gjithë e dini se si janë mardhenet e Federatës Shqiptarë të Futbolit me Federatën e Kosovës. Ne bashkëpunojmë një event tjilë, por thjesht kushtet, kriteret, në bënd të pamundur. Jo, ne kemi diskutuar dhe në këtë studio që Kosova nuk ka asë një fush, edhe një fush që kishte lanë këndë gjysma e futbolistëve. Nëse dojrim këti diskutimi, kjo është Euro 2027, pra nga sot në ndajnë 3 vite nga organizimi. Katari në 2022-shin organizoj botrorin dhe në 2019-ën s'kishte asë një struktur gati. Kështu që letë themi që Kosova ka kohën e mjaftushme për t'i ndërtuar ato 3 stadiume, sepse në djenin time
të paktën në muajin e fundit ka nisur puna për ndërtimin e dy stadiumeve të reja në Kosovë. Kështu që kjo has goxha diskutim nëse Kosova i plotson apo jo këto kritere, apo arrin Kosova të ndërtojë këto tre stadiume, le të themi, bashkë me Fadil Vokrin për të plotësuar këtë kaqe. Tani, nuk jam ndjeni të këtyre, le të themi, mekanizmeve që ka zgjedhur Shqipëria në bashkëpunim me Serbinë, dhe ajo që më bën përshtypje është nëse ka patur aplikant të shteteve të Ballkanit si Kroacia, qoftë Malizi, qoftë ndoshta Bosnia apo edhe Greqia, dhe pse pikërisht Shqipëria u ndal edhe mundi domethënë të pranonte, le të themi, një binjakzim me Serbinë. Ndërkohë që kjo koha ose kjo periudha trevjeçare nuk ja lejon asnjë shteti për të investuar në këtë infrastrukturë, për ta plotësuar dhe për të qenë gati, domethënë është në formën e pyetjes, Fatjon, nëse ma lejon. Po kjo është një çështje për cilën mund përgjigjet më saktë UEFA për sa i përket kritereve, mënyrës si funksionon procedura. Pra ti duhet të plotësosh kriteret pa e nisur, le të themi, aplikimin, apo tani duhet t'japësh një farë garanci që mund të bësh, se tani falçor garanci mund të japësh që mund të bësh, ndërkohë që tapeti i fushës në 2020 shtatën askush nuk e di se si do jetë gjendja e Elbasan Arenas, se ne e dim shumë mirë se Air Albania është shtruar një 5 herë deri tani edhe pse ka vetëm 2 vjet. Dikush është problemi i përdorimi i këtyre nacionalizmave, ndërkohë që ata duhet bëjnë presion njerë të bëjnë fushat e tyre edhe të ketë ku të luaj kontarja dhe pastaj të kalojnë në ideja. Ne kemi kthyer domethënë këtë betejë në Shqipëri, Kosovë edhe për futbollistët e kombëtare sa e kemi diskutuar. Ideja është për ta qartësuar dhe ke një lloj drejtë në atë që ju thoni që a ka dhënë një lloj garancie Kosova që shikon në fillim të vitit 2027 sepse praktikisht 2027 në nisje ti duhet të kesh gjitha gati. A e ke arrit, a mund të arrish të dalësh garant që ti do të kesh 4 stadiume apo më tepër gati për këtë kompeticion? Dhe përveç stadiumeve tani, ti jemi realist, ka dhe shumë infrastruktura tjera që ti duhet të plotësosh, sepse ty në plan parë nuk është besoj se të zgjidh vetëm një stadium. A ka shumë më tepër, mbase mund të ketë pasur ndonjë lloj diskutimi FFK me UEFA dhe për çfarë ka dalë garanci. Përveç kësaj, këtu do të kishte mendoj dhe një reagim nga ana e Federatës Futbollit Kosovës, në mënyrë që për të qartësuar gjërat, sepse kjo është një temë shumë delikate dhe them vërtetën kemi marrë shumë telefonata dhe ne gazetarët nga mezita e djeshme apo dreka e djeshme ku ka dalë lajmi dhe deri ditën e sotme që po kërkojnë reagime, po kërkojnë për të sqaruar këtë situatë. Por sipari, përpara se të kalojnë tek ne me drejt, besoj se duhet ta marrë një përgjigje edhe në Kosovë apo jo? Për të qenë korrekt në atë që themi, dhe kjo është ajo çështja kryesore, që a ka dalë një garanci në Kosovë që shikoj, ne i kemi stadiume, ti pse s'na jep këtë drejtë? Jo, pra jo, absolutisht jam plotësisht dakord se nuk dua fare të asnjë kundër përgjigjen, por ata fillimisht, sepse një edhe një gazetar fillimisht shikon veten e vet, çfarë infrastrukture ke për organizimin e këtyre, a ke një fushë ku të luhet një ndeshje ndërkombëtare, ti s'ke fushë për të luajtur ndeshje ndërkombëtare? Jo, për të organizuar katër. Përveç fushës duhet përveç stadiumit duhet të kesh edhe fusha stërvitore të niveleve. Po pra, po thoja. Për të përfaqësuar infrastrukturën dhe pastaj duhet kalosh në se e kupton në shumë kollaj të ta politizosh apo të duash kartën e nacionalizmit. Unë mendoj se nuk besoj që të gjithë do duhet kampionati evropian këtu, jo. Jo. Sepse Kosovën apo dhe vendet e tjera për rreth, po unë për shumë kam parë edhe Maqedonia ka një sër probleme sa i përket infrastrukturës. Nacionaliste, siç ishte edhe për futbollistët, për mua është e egzageruar, nuk, domethënë as nuk i ndihmon ata as. Gjithsesi, pyetjen Ledio kishte pyetjen, a kishte vende të tjera nga rajoni që kanë aplikuar? Jo, unë siç e thash ka qenë Turqia dhe Belgjika. Dy vendet dhe Serbia. Dhe Serbia, po këto tre vendet që kanë shfaqur interes në këtë fazë të aplikimit, edhe nuk kishte vende të tjera, po të kishte vende të tjera. Pra ky ka qenë, le të themi, një konkurs i hapur, çdo shtet mund të aplikonte për pjesëmarrjen e kësaj. Nëse më lejon një pyetje tjetër, pak kohë më parë në Shqipëri u organizua një turne për U19-at, që ishte mos gaboj european i U19-ave, apo jo? Një më jo, më është në 2025, apo jo, Fatjon, është një kompeticion me stadion. Një vit më parë, mbaj mend që në Shqipëri u organizuan një turne i tillë. Në atë turne, cilat ishin dallimet midis organizimit të atij turneu dhe pse i plotësoi Shqipëria kushtet e vetme për të organizuar, dhe në këtë pikë kur do të organizojë U21-shën duhet me patjetër një bashkëpunim me një vend kushdo qoftë. Shikoj, ne presim çdo vit turne ndërkombëtar, kur them turne, pra faza kualifikuese të turneve ndërkombëtare për moshat U17, U19. Turne zhvillimor që janë moshat U15 më saksisht, qoftë për djemë, qoftë për vajza. Dhe ne, për shumë vitin e kaluar, kemi pritur rreth 13 turne të tillë.
Po nuk po flasim për fazë finale të turneut, siç është rasti i Europianit U21, apo edhe Europianit moshës U17 që ne do të organizojmë në vitin 2025. Është tjetër gjë, kurse ndeshje kualifikuese të Europianit për moshat, pra ndeshjet e grupit, ne i plotësojmë kriteret dhe sigurisht kemi pritur goxha dhe vazhdojmë edhe këtë vit, kemi pas disa turne që janë zhvilluar këtu, apo edhe do të kemi, por faza finale e një turneu është komplet specifik tjetër dhe pjesa kualifikuese ka, në fakt, ka kriteret të tjera. Cilat ne i plotësojmë sigurisht ato në këtë moment. Kur vendoset, kur merret vendimi? Se po e bëjmë gjithë të luftë kotë dhe asë nuk nga përzjedhë. Nuk mund të themë. Nuk mund të themë akoma, po. Nuk mund të themë akoma, ne jemi në fazë aplikimi, kështu që do të presim ca kohë, nuk mund të themë, nuk mund të saktësoj etapat. Se unë kërë e lexova lajmin, thash, europiani, isha kështu, pse se pash akoma atë. Procesi menaxhuar nga UEFA. Di ça më në smenë, dashu, unë ka stadiume këtu që pothuajse në gjitha kam shkuar, kryesisht superiores, po. Dhe e mira do ishte që ne ta prisnim vetëm këtë, besoj se për këtë nuk ka më dyshje askush prej ne, po unë kam parasysh pak jashtë futbollit, jashtë atyre kapaciteteve që ka sporti, stadiume, qendra servitore e tjera me radhë. Nuk e di, ka kapacitetet Shqipëria në anën tjetër, sepse Shqipëria priti vërtet një finale Conference League dhe interesi ishte jashtëzakonshëm, por a e ka kapacitetin që për një muaj gjysmë ti të penalizosh gjithë vendin? Ti një qytet, unë po marr Vlorën, ka një stadium për mua që është shumë i mirë, me që janë dhe vetë nga Vlora. Në verë nuk kanë ndokë, po të të marrë dorësin. Stadiumi mirë se e ti nga Vlora, no? Jo, po tani, është investuar së fundi, kemi stadiumi në Durrës, më thoni ju në fundjava, shkondot në Durrës, po ma një shëmbull kotë, sepse nuk do... Po ti shifer Albanian këtu që një Tirana partizani luan dhe blokohet gjithë Tirana. Po ju ma shkondot të dalë këtu, sepse në atë periud, me gjasa, fatjon, kur i bjetjet, në një sezon veror kampionati, apo jo? Dhe në njësjet sezonit veror, ka turisti do vinë për plajsh dhe nuk kanë interes për futbolin, dhe bëhet një loj problem, unë them bëhet një situatë jo normale. Dhe besoj dhe ne duhet shikojmë shumë hapësira tjera, sepse e kemi diskutuar në këtë studio me Ledion dhe me drejtues të institucioneve tjera që duhet bëjnë stadiume 50.000 vënde, 60.000 vënde, e ku di unë, por kemi shumë probleme, Esmeralda. Dhe ndaj, po ata do bëjnë dhe infrastrukturën tjera, pra jashtë qytetit, që mos e kemi këto. Kalojmë pak tek çështja tjetër, tek Final Four, ndërkohë që të presim edhe vendimin. Nëse ma lejon vetëm një pyetje, të lutem. Supozojmë që ne fitojmë këtë dhe marrim pjesë me Serbinë në këtë kompeticion. A ka bërë, a ka përpiluar Federata Shqiptare e Futbollit, le të themi, një listë të profitimeve sa i përket futbollit drejt për drejt? Pra, luhet kampionati evropian i U21-shave në Shqipëri. Cili është përfitimi që merr drejt për drejt Shqipëria në aspektin futbollistik, jo turistik, jo ekonomik, në asnjë lloj prizmi tjetër? Pra, cili është benefiti që merr shteti jonë? Para njëherë që Shqipëria do marrë pjesë automatikisht në, domethënë, kombëtare shqiptare U21 do marrë pjesë automatikisht në finalet e Europianit. Pra, si organizatorë shkon direkt te kualifikuar, okay? Shkon direkt kualifikuese. Pastaj unë jam i bindur që jo thjesht të rast, por edhe në qoftë edhe eksperienca Conference League-s apo turne të tjerë, do të kemi parasysh që kur luan ndeshje në Shqipëri, pra merret një eksperiencë shumë e madhe, qoftë në aspekt, nuk po flas vetëm për stafin administrativ që merret në organizimin e ndeshjes që apo të turneut, që së drejtën merret një eksperiencë shumë e madhe, por edhe futbollistët e ri, pra po të shikosh ka futbollistë nga akademia të ri që vinë dhe i shikojnë ndeshjet, i shohin ndeshjet dhe po themi që marrin një farë inspirimi, qoftë edhe eksperiencë duke parë moshatarët më të mëdhej, po themi, duke luajtur ndeshjet niveli të lartë në Shqipëri. Sigurisht do të mbetet sepse do ketë edhe investime shtesë, do të bëhen, do të ketë shumë benefite të tjera në drejtim të infrastrukturës sportive, sepse do duhet përmirëson disa fushas territore, pra do bëhen disa investime, si në rastin e Europianit të moshës U17, që do të bëhet vitin e arshëm, ku do të bëhen disa investime, dhe në fund fundit do përfitoj futbolit, do përfitoj disa stadiume, do përfitoj disa klube, që do të agëzojmë, po themi, këte investime. Pra kemi përfitime nga ana infrastrukturore, le të themi. Po, infrastrukturore, por edhe eksperienca, po themi, është fantastike të luash nivele kaq larta edhe për lojtarët që marrin pjesë, por edhe për ato që aspirojnë të bëhen lojtarë profesionistë të ardhmë, duke parë këto ndeshje, besoj se është. Në qartë. Mirë. Dalim pak tek Final Four. Pojis është pak e pa drejtë për atë që lufton gjatë gjithë kampionatit, shkon në vend të parë dhe prapë se ka të sigurt që do të shpallet apo jo kampion? Unë them të presim sa ta shijojmë, domethënë ta jetojmë, ta përjetojmë këtë eksperiencë të re dhe në fund pastaj patjetër mund bëjmë analiza, mund bëjmë gjykime, por
ta shikojmë mirë sepse është diçka, është një eksperiencë e re dhe ju e dini që ide të reja çojnë, domethënë çojnë botën përpara, çojnë zhvillimin përpara. Po, ne... ka një synim kjo si ide e re. Patjetër, po, synimi është që ne jemi këtu tani, domethënë kanë mbetur edhe pak javë dhe ne nuk dimë akoma pra gara sa vjen e bëhet më e hedhshme. Pra që këtu, duke u nisur që nga kjo që ne në fund sezonit jemi këtu dhe nuk e dimë akoma kush do jetë kampioni, kush është ekipi që shkon në Conference League apo kush e fiton. Ku shkon vendi i tretë etj. Pra qoftë edhe nga kjo gjë besoj se është shumë interesante, pra gara është e gjallë deri në fund. Pastaj për të mos folur rrit edhe konkurrencën. Patjetër, rrit konkurrencën, por ne jemi të bindur që me këtë skem do ketë edhe një interes shumë më të lartë, pra ndeshja do luajë në Albania, një stadium shumë i mirë dhe do të ketë një numër shumë madh tifozësh. Pastaj një nga gjërat më të mira kësaj skeme është se të gjitha të ardhurat që gjenerohen nga këto ndeshje do shkojnë për klubet, janë klubet përfituese të fundore të gjitha të ardhurat që krijojnë, qoftë nga biletat, ato të katra nga... apo të gjitha. Ato të katra, por edhe klubet e tjera. Pra të 10 klubet, të 10 klubet e kategorisë superiore do të marrin një bonus në përfundim të sezonit. Pra përveç këtyre të katërta që i kanë përcaktuar tashmë për shkak të pozicionit, pra në përfundim të javës fundit, skuadrat që renditet e para merren 100 milion lekë. Skuadrat që renditet e dyta merren 70, skuadrat që renditet e treta merren 50 dhe pastaj e katërta dhe 20. Skuadrat që fiton Final Four-in do të marrin edhe një bonus tjetër 100 milion. Ndërkohë, në përfundim të Final Four-it, gjitha të ardhurat do të shpërndahen në bazë të një skeme edhe për ekipet e tjera, pra që nga vendi i 5 deri tek vendi i fundit. Pra ka besoj se po themi ka benefite shumë të mëdha, qoftë edhe jo thjesht në aspekt financiar, por edhe në aspekt sportiv, sepse ne presim që të ketë një numër shumë të madh tifozë, është një interes shumë të lartë, pra deri në fund sezonit ne do të jemi aty duke parë ndeshjet apo duke ndjekur se kush do jetë kampioni apo verdiktet e një sezoni. Fadion, nëse më lejon, cila është skema, le të themi, në cilën do luhen këto ndeshje? Pra, vendi i parë luan me vendin e tretë, vendi i dytë me vendin e katërt, jo. është me sistem pikësh, është me ndeshje direkte. Pra, me si është konceptuar ky Final Four? Dhe po, cilat janë avantazhet e dy vendeve të para me vendin e tretë dhe të katërt? Po, edhe në fakt është e përcaktuar edhe në rregullore, të cilën ne kemi publikuar shumë kohë më parë në webin e Federatës Shqiptare të Futbollit, por po ja shpjegoj gjithsesi, ne të hënën, pra në përfundim të sezonit të rregullt, javës fundit ne do të kemi shortin e Final Four-it, do të zhvillohet në ditën e hënë në stadiumin Air Albania, patjetër do të jetë i hapur edhe për mediat. Dhe në bazë të rregullores, dy ekipet e para do të ndahen në një vazo dhe vendi i tretë dhe i katërt në vazon tjetër. Dhe do të përzihet me short, pra çifti gjysmë finalistë. Nëse do bjerë 1-4 apo 1-3. 1-4 apo 1-3. Dhe pastaj avantazhi, po nuk është e vendosur. Dhe avantazhi i vend dy vendeve të para është se nëse gjysmë finalet po i quaj Final Four-it, dy ndeshjet e para përfundojnë barazim, kualifikohet ekipi që është renditur më mirë në renditjen e sezonit të rregullt. Në këtë pikë, pra le të themi, avantazhi në këtë pikë i shkon Partizanit dhe Egnatias në bazë të renditjes që është momentale. E qartë. Pra i bie praktikisht ne të kemi 4 ndeshje. Apo jo, apo 5 ndeshje. Sa janë? Jo, 4. Dy gjysmë finale, pastaj do të bëhet një finale vogël për vendin e 3-4. Po, pra i bie 4 ndeshje. Pra në bazë të këtyre 4 ndeshjeve ne do vlerësojmë të gjithë ecurinë e këtij kampionati, po thoni ju. Pra, ideja e FSHF-s është që të luajmë një kampionat një vit të tërë dhe në fund fare përmes 4 ndeshjeve të japim gjithë vlerën këtij kampionati që është luajtur deri në këto momente. Pra ku është vjedhur kjo ide ose më saktë ku është parë kjo ide si e suksesshme që është implementuar në kampionatin shqiptar? Është bërë edhe aktualisht edhe në Belgjik, por është një mënyrë shumë e mirë për ta mbajtur garën të hapur edhe për të rritur interesin e tifozëve dhe ndoshta duhet të thënë e para për benefitet që mund sjellë, sepse mund sjellë goxha të ardhurat të cilat në fund fundit do i shkojnë klubeve. Ne po bëjmë gjithçka që Në rast se dështojnë, le të themi, këto përballje, përveç një derbi të mundshëm nëse Tirana do jetë pjesë e kësaj Final Four-it. Në rast të një dështimi që ne jemi mësuar ta shohim, jo për fajin tënd, timin apo kujdo, po për shumë arsye të tjera. Mungesë spektatori. Pra, ne kishim një ndeshje, mos të gaboj, gjysmë finalja e kupës, Egnatia me këlluante në stadium nuk ishin më shumë se 200 persona. Që ishte, kam përshtyen, ishte vllaznia Egnatia. Ti po thua Superkupën,
që ishte vjet Partizani e Gnatë. Pra le të themi në bazë të numrave që kanë treguar përballjet e këtyre katër skuadrave, hiq Partizani Tirana, që normalisht dihet për numrin e lartë tifozëve. A mendoni ju se vërtet e Gnatja në përballje me Partizanin do arrit të mbledh në stadium, le të themi një numër gjysmën e atij stadiumi që kemi ne, 10.000 tifozë? Shiko, ne pritshmëritë kemi goxha të larta dhe jemi të bindur, sepse edhe për faktin që ndeshjet luhen në Tiranë, luhen në një stadium shumë të mirë. Kështu që targeti, po themi target grupi, nuk është vetëm tifozëria Partizanit apo tifozëria Ignatit. Mund të ketë shumë njerëz që sportdashës që mund ta ndjekin. Kanë mundësi, ndeshja është mes Tiranës, mund shkojnë, mund ta ndjekin një mazdite, një ndeshje shumë e fortë, po themi, e dy skuadrave në rastin konkret, po e zem Ignatia Partizani. Mund shkoj edhe një tifozi i flamurtarit për shkak të ndjekjes, s'ka asgjë të keqe. Absolutisht. Por mendon vetëm se ka një strategji të munguar nga të gjitha klubet për për ta promovuar sportin, ndeshjet e tyre, që njerëzit, sepse domethënë njerëzit mund të shkojnë edhe për qejf një bazitë të shohin një ndeshje, mund mos jetë ndeshje e kombëtarëve shqiptare, sepse ne kemi treguar në të gjitha ndeshjet që luhen jashtë Shqipërisë që shqiptarët janë shumë tifozë, e duan futbollin, e ndjekin kudo. Në Shqipëri ndodhe kundërta, stadiumet janë më kesen pandemi. Ndodhe kundërta, sepse për fatë keqë edhe klubet janë në një, po themi, një luftë vazhdueshme për mbijetesë. Federata sigurisht është aty gjithmonë për t'i ndihmuar, për fokus i federatës. Nuk është thjesht klubi profesionist, është futbolli i fëmijëve, pra zhvillimi i futbollit, rritja e futbollit. Nuk është fokusi kryesor, po themi, incentivimi i klubeve profesioniste. Megjithatë, përsëri, domethënë, klubet kanë marrë ndihmë goxhat madhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Edhe kjo skem që po flasim ne tani, Final Four, është bërë pikërisht për të ndihmuar klubet, për ta mbajtur garën gjallë deri në fund. Nëse ju kujtohet, ka pas sezone që kampionati përfundon që në mars dhe janë një muaj gjysmë luhet kot për çejf. Domethënë sepse janë vendosur verdiktet, ndërkohë që kjo skem siguron që deri ditën e fundit, jo thjesht deri ditën e fundit, por ditën e fundit domethënë dhe me ethet e garës janë akoma të mëdhaja, sepse do ketë një finale, ne po marrim edhe një arbitër tuaj për t'i rritur më shumë, jo se s'kemi arbitra, ne kemi shumë arbitra të mirë. Por pikërisht për ta bërë si një finale europiane, po themi ne kemi dashur pikërisht. Pse ndodh kjo, Fatjon? Kjo ndodh sepse nuk ka besueshmëri tek publiku, pra publiku ose sportdashi nuk e ndjen fare besimin tek ta arbitra që kemi ne, dhe ne shkojmë marrim një arbitër si Taylor që, për të thënë të vërtetën, domethënë në raport me futbollin shqiptar është ku e ku larg. Pra kanë diferenca shumë të mëdha, sepse ai drejton ndeshjen ndërkombëtare, ndeshje të nivelit dhe kthehet në Shqipëri. Domethënë unë e kuptoj shumë mirë Taylorin pse e ka marrë këtë iniciativë, se është çështje parash, absolutisht, se në këtë botë jetojmë. Por nuk kuptoj cila është logjika dhe qëllimi i Federatës Shqiptare të Futbollit për të marrë një trajner, një arbitër, më fal, një arbitër të këtij niveli për këto ndeshje. Është shumë e thjeshtë, ne po e konsiderojmë pra Final Four-in si një ngjarje madhore, një ngjarje më madhore të futbollit shqiptar. Okay. Dhe për t'i dhënë rëndësinë e duhur, zërisht është një finale, një kompeticion evropian, po marrin një arbitër shumë të mirë ndërkombëtar. Kjo që është kaq e thjeshtë, nuk ka lidhje fare. Sot ne kemi edhe VAR, edhe po çovësh ndeshjet e kampionatit, polemikat janë për sa i përket gabimeve, po themi, janë minimizuar ndeshëm. Shkak se është futur dhe para këtu pas këtë varri. Është futur dhe varri, kështu që, domethënë, nuk kemi fare probleme, kemi arbitra shqiptar që sot drejtojnë ndeshje ndërkombëtare. Pikërisht pra, këtu ndalet edhe unë, sepse për t'i dhënë edhe më shumë rëndësi, pra për t'i dhënë, për të kuptuar edhe njerëzit që shikoj që është një ndeshje shumë, domethënë, është një mënyrë marketingu për të thirrur sa më shumë tifozërin. Prandaj ta thash që është për t'i dhënë një peshë edhe më të madhe kësaj ndeshje, që ti po themi një nivel shumë të lartë. Zotria, më fjalë, do arbitrojë vetëm finalen apo të gjitha ndeshjet finale? Jo, finale? Pra vetëm finalen. Fatjon, për pagesën e ti nuk po të pyesim, kështu që s'është nevojshme, se nuk më intereson. Se do të marrë, jo, gjithsesi për te shaka se unë kam vlerësuar. Po s'na intereson. Esmeranda, e vërtet tash shqiptarëve le të intereson. Enrico ka pasur pasion të bëhet arbitër, por thjesht nga që s'ka lekë dhe la. Jo, se kushtet i plotson kë. Jo, kushtet i plotson. Jo, ka diçka Esmeranda, unë në studio e kam diskutuar. Unë e kam vlerësuar ardhjen e Taylor, ose ndoshta unë jam, shikoj, them vërtetën, i ndjek kur shikoj një ndeshje, unë jam me i fiksuar çikoj kush është gjyqtari. Kupton? Po të shikoni ju e keni parë vet kur analizojmë Championsin.
Shikoj ajo marshin nga një qyqtar tjetër dhe normal që unë do ta paragjykoja sepse kjo është vetia jon për e paragjykimit. Por unë kam parë edhe si një armë fort marketingu, ardha Taylor tani Timi Realis, kushdo të qoftë nga Italia, emrat një orë po flas, siç janë Orsato apo emrat tjerë, apo edhe në Angli, në Spanjë. E kuptoj. Kudo, është një lloj vlerësimi. Unë dua që edhe finali atje të aty niveli që kur një trajner, një arbitër i këtij niveli i këtyre përmasave të vitë të gjykoj, të kemi një ndeshje shumë të bukur, apo të kemi një gard fort dhe pse jo stadiumi duhet të jetë plot. Po të shikosh, gard performojnë mirë, se më fal Enrico, vetëm kësaj si para për të thënë këtë. Tani 2 vjet apo 3 më përpara nuk e mbaj mirë mend, po ka qenë emocioni ndoshta ndër të rrallë që un kam përjetuar në futbollin e kampionatit shqiptar, ku fituesi ishte në diskutim ende dhe luaj një ndeshje në Shkodër, një ndeshje në Durrës, po kështu ka qenë edhe vjet edhe në Mallaka. Kështu edhe vjet Teuta Tirana në Durrës për të vendosur dhe të tre stadiumet ishin plot. E njëjta gjë vjet, Tirana luante në Durrës, nuk e di me kë, sepse Teuta luante këtu me Partizanin, që fitonte Partizani 2-0, por doja të thoja këtu Esmeralda, gjatë javës së fundit pak me të shikoj, duke qenë se unë vjoj dhe ti komentoj në Radio Tirana ndeshje dhe thuaj se kam qenë edhe në stadiumet e kove të fundit, po të shikosh ka një lloj tendence edhe të turistëve tuaj, ndoshta ata e shikojnë si mënyrë argëtimi dhe ju keni një farë të drejtë ku thoni që a e kemi reklamuar mjaftueshëm këtë kampionatin tonë për të pasur një turist që vjen, sepse kanë turistët e juaj kanë një tendencë Esmeralda në rrjetet sociale, le të vetëm për ta përfunduar, hedhin foto dhe hedhin njoftime që shiko, janë për të ardhur në Shqipëri dhe unë kam parë vetë të tillë persona nga data 5 qershor po flas deri data 10. A ka një kompeticion për shembull që unë mund të vi të ndjek aty në të gjitha sportet? Dhe e bëj vërtet dhe po çikosh në komente u vjen diçka e tillë. Unë them që ato arsyet që pse ka një numër më të ulët të tifozëve janë shumëta. Unë së pari unë shkoj në aspekt ekonomik, unë nuk dua t'ia di fare se çfarë ndodh në fushë. Unë shikoj aspektin ekonomik, nëse nuk kam lek nuk do të shkoj. Mos harrojmë dhe sa qytetarë janë larguar e me radhë me radhë janë ndeshjet. Atëherë shori do të hidhet ditën e hënë dhe ndeshja do të fillojë me datë 17, gjysmëfinale e parë, datë 19, gjysmëfinale e dytë dhe pastaj finale e vogël e vendit 3-4 do luhet me datë 24 maj dhe finale e madhe do jetë me datë 26 maj. Pra me 26 maj jepet verdikti kush është kampion i kampionatit shqiptar. A janë përcaktuar këto çmimet e biletave se si do jenë apo ende? Po janë përcaktuar dhe çmimet janë afishuar, domethënë janë publikuar, ka disa ditë janë online, por edhe në pikat fizike që mund gjenden në qoftë stadiumi Selmas Tërmasi apo edhe në stadiumet edhe në Aerobenia. Pikat e Aerobenias, okay. Shpresojmë që të jetë që të jetë po patjetër janë çmime që kanë domethënë janë të ngjashme me gjitha ndeshjet e kampionatit shqiptar. Nuk po flasim për nuk kanë lidhje me nivelin e kombëtarës. Po kanë target person Esmeralda apo një sak një grup njerëzish të cilët janë e kanë pasionat gjë dhe ndaj shkojnë. Besoj. Mirë, po tani që ta bësh sa më masive që njerëzit duan të shkojnë se mund të shkojnë me fëmijë, shkojnë me familje, se shkojnë me miqtë. Në fund do ketë një rezultat dhe në fund do ketë një përgjigje se besoj edhe vetë federata në fund do thotë kjo është ajo që ka përfitoj futbolit, që ka përfitoj tifozi e gjithë shka tjetër dhe bënjë logarinë, në qofë se ja ka vlejtur i gjithë këndë shimë. Po pra, ndaj them që duhet të kështu, se shumë vajza i me vogël 10 vjetë shkojnë Maqedoni me pa Anglinë, pra të më se mërë i gjitha të rrugë me pa, po në stadium, ka pa vetëm Shqipëri në stadiumin tonë, nuk është e ka shku, të më dhe që i ka pasion së sportin. Po, fillon që do fillon kritika, atje pse vajti qikoj Anglinë. Jo, ideja e këti Final Four është... Kur gjeti bileta? Bazuar në atë që më shpjegoi Fationi, ideja e këti Final Four, okej, jam dakord me këtë, letë themi, eksperiment për ta përvuar, sepse është hera parë, po kam përshtypjen që federata është gjithmonë më interesuar për të pasur brënda, letë themi, edhe Tiranën dhe Partizanin. Se nëse do bëj pjesë, po marrë një ekip, supozojmë Skënderbeu, kam përshtypjen që minusi i tifozëve do jetë diku te shifra 18,000 më pak. Mos i paraqyko se mund të vinë ata, mos i paraqyko. Skënderbeu është për mua tifozëria më e mirë në shtëpi. Dhe këtu Ledio ka një lloj të drejtë. Po jo gjithë koçarët kanë mundësi të vinë në Tiranë ta ndjekin ekipin e tyre. Po prandaj do vinë edhe për çmimet, se edhe problemi është që edhe ta mendoj që Tirana le të themi loz një rol kyç në këtë rrugë. Është çështje rivaliteti. Dakord, unë mendoj që na intereson më shumë kampionati shqiptar i futbollit se Leverkusen. Kam një interes të madh. Mbaruan biletat apo jo Esmeralda? Fation ka më njoftime për biletat apo është ndonjë çështje europianin pra? Për europianin. Po, europianin ka vetëm në Vastur edhe ca gjëra tjera nga këtu. Të lutem. Po s'është reklam, po nuk kam biletat i kanë marrë këta
këta, si quhen, agjenci turistike, pra me që s'duhet përmendur emri, edhe bileta nuk ka pasur kurrë për ne, nuk e di se si kanë arritur shqiptarët sigurojnë bileta për të parë europianin. Kam përshtymin që ka pasur një favorizim për këto shqiptarë të diasporës karshineve, besoj unë, sepse në 5000 veta që njoh unë dhe që i kam pyetur, që kanë aplikuar, vetëm një person njëon për shkakun që ka fituar. Shikoj, të jap një detaj. Këtu nuk ka lidhje fare federata, është çdo gjë është ndeshja Shqipëri-Itali, ishte një nga ndeshjet më të kërkuara për bileta në, domethënë, në kesa që ka pas UEFA, ka pas për finalen e madhe patjetër, për ndeshjen hapse, për ndeshjen Gjermani-Zvicër nëse nuk e bëj, dhe katërta vinte ndeshja Shqipëri-Itali. Pra, imagjino çka do të thonë finalja, jo, unë nuk njoh njerëz që nuk ka pyetur për shembull që nuk do të shkojë të shohë një ndeshje absolutisht europiane. Absolutisht. Nuk ka njerëz që nuk njoh. Unë njoh një person që mbron. Ka edhe plot njerëz që kanë kasuruar drafta dhe degët shumë. Ka edhe plot njerëz që kanë kasuruar. Ne kemi marrë kreditë, kështu që. Po tani janë për biletat tani edhe më keq se sa biletat e ndeshjes. Nuk gjen, pa ju të gjeni jeni me fat, nuk gjeni bilet për avion, të jeni sigurt. Ka biletë në avion se nuk ka Esmeralda, nuk ka se çfarë ka, se ke linja nga linja nga Austria, ka çu duash. Po flas nga Tirana, nëse ne jetojmë në Gjermani, pastaj s'kemë nevojë për linjë, apo me tranzit, ka qenë shumë e vështirë. Avioni, gjejmë biletën në ndeshje si ta gjejmë biletën avioni. Fation, ju të federatës jeni kështu tifoz me ekipet jashtë Shqipërisë apo? E keni ndaluar. Po patjetër, apo kur nuk është Shqipëria në Europian. Atalanta për shembull. Jo, e kisha për këto, të tjera. Atalanta duhet të është finalistja e parë, ne realisht na bëhet qefi prikrisht prej gjimshitit fillimisht, shpresojmë edhe ta fitoj. Do ishte mirë ta kishim kapitenin edhe kampion. Absolutisht. Shumë bukur do ishte, po Atalanta në fakt më bëhet qefi jo thjesht vetëm prej gjimit, i cili është një detar fantastik, unë e vlerësoj shumë personalisht, por edhe për preturinë që ka pas gjatë sezonit të fundit, ka bërë sezone shumë të mira në Serie A, mendoj që është kurzim i një pune, pra shpërblim i një pune shumë të mirë që është bërë nga drejtuesit e klubit, po nëse lezoni, Atalanta ka një nga akademit më të mirë në Itali. Pra është një nga klubet që nxjerr më shumë futbollistë, të cilët nëse pas nesër shiten në për klubet, ndonëse mëfton ke rastin e fundit të Hojlund, nëse zgabohem që bleu Manchester United me miliona euro. Kështu që asgjë nuk vjen rastisht. Atalanta është aty sepse është bërë një punë, por është bërë një punë e mirë prej shumë vitesh dhe nuk është se nuk kanë çeduar në asnjë moment. Edhe tani po shijon frutet e shkret normale. Enrico, dje e pasur dështim spektakolar në parashikim. Po nuk është era e parë dhe Marseja ka ikur në shtëpi me gjithë dëshirën tënde që tani, të fitonte dëshpallin dhe kampionin. Jo, mirë, ju më që unë isha i dështuar i djeshëm, faleminderit një. Po tani ju e prisnit me rezultat 3-0 Atalanta, jemi realist. E di unë ju do e prisni se prisni ta jo ndodhi. Po më duhet të shikoj tani, unë prisja që fitonte Atalanta, nuk Marseja përveç rezultatit. Shikoj, unë fona me atë çka unë kisha parë, unë kisha parë një Marsej shumë defensive dhe ua kam thënë disa herë, unë jam në parim dhe jam në qoftë se unë isha trener, më do të shikoni 8 gola në 15 ndeshje si me skuadrën. Pra unë jam gjithmonë fans i lojës defensive dhe ju e dini shumë mirë. Ndaj kemi debatuar me Ledion për çështjen Mourinho që uroi të vetë Bayernin, gjithsesi. Tani unë mendoja se Marseja mund të mbrohej. Tani pas eliminimit. Mund të mbrohej Marseja dhe të kualifikohet. Paktën kishte ajo ideja ime dhe më tej do të ndeshej me Leverkusenin që unë them se kaloi me pak fat ditën e ndjeshme dhe mund të synonte pra finalen. Po për të diskutuar, urime Atalantës, aty kemi gjimshitin, anën tjetër për të folur pak për Leverkusenin, uroja, ose më sakt prisja, jo, uroja që të humbiste ditën e ndjeshme. Dhe të vërtetën do të thonë, po shikoja shumë kolegë të mi që ku ishte 0-2 të gjithë. Jo, kolegë të tu, shikësuaj vetën tënde, sepse më ke shkuaj të mbrëm kur ishte 0-2, po fiton të Roma, për ironit fatit, për ironit fatit, Italinë kemi në kufi, e kemi afër, kemi mish në Itali. Po, do e fiton të Roma. Për ironit fatit, dje, Enrico u barazua nga një asist i Xhakës edhe nga një gol i një bavarezi, praktikisht është lojtar i Bayernit ai Stanisic. Po gjithsesi për te i kësaj, të thuash për Leverkusenin që u kualifikua me fat, ose se ke parë ndeshjen, ose ke i nat Leverkusenin, sepse 33 godit janë port. Nuk e në fakt që ka i nat Leverkusenin. 33 godit janë port, kam përshtypjen që ekipeve të ngjashme si Leverkuseni, po marë Bayern e Miniut, në 5 ndeshjet e fundit nuk i ka bërë. Ma beso këtë pjesë, meri dë ndeshjet me Realin, meri me Stuttgartin, me këdo që ka luajtur. Pra një skuadrë si Leverkuseni nuk gjykohet në asnjë aspekt mundshëm. Ka 49 ndeshje që nuk mundet nga asnjë ekip.
qoftë gjerman, qoftë italian, qoftë anglez, me kë është përballur. Ecuria është mbreslënëse. Ecuria është rekord. Pra, dje në mbrëmje, Xavi Alonso, në ndrejtimin e Leverkusenit, theu një rekord europian që mbahej prej mos gaboj 50 vitesh nga Benfica. Pra 48 ndeshje pa humbje. Dje Zotria bëri 49. Ka fituar, më fal, ka fituar kampionatin gjerman të futbollit, është në finale të Kupës së Gjermanisë, është në finale të Europa League. Tani, të kesh rezerva dhe për këtë situatë, për të tjerat nuk di se nga djanë njësë e këta bitis. Por nuk të bindë të letjë, mua nuk më bindë personalisht. 33 goditje, drejtë portës nuk të bindë, do me thënë ty të bje, do 2.5 minuta, më falë, 2 minuta e 30 sekonda, të bje mesatarja e goditjeve drejtë portës së kundërshtarit. Shiko, kjo matë, tani, dje Roma bëri 2 golla me penalti. Që ishin? Absolutisht. Dhe Leverkuseni, edhe pse ishte i kualifikuar me 1-2, nuk u ndal deri në momentin ndërsa barazoi. Kështu që nëse ka skuadër që meriton katërcifërisht të jetë aty në finale, është Leverkuseni. Unë nuk thashë nuk e meriton të Ledio. Por tani ti po shkosh ide që dhe të thuash me fat, të thuash me fat. Me fat mund të flasim për pjesë tjetër. Jo, ja ta mbaroj. Jo, ja ta mbaroj. 20 goditje Esmeralda në Port. Tregon që ti je një skuadër që ka probleme, sepse ne ndaj po gjykojmë ekipet e mëdha që në 10 raste mezi shënojnë një gol. Pra, cili është qëllimi i futbollit? A është të çosh topin rrjet? Ky është qëllimi i futbollit. Në 20 raste, nëse ti e dërgon 2 herë me Romën, me Realin ti do të kesh 8 raste dhe 0 gola. Ndërtosh 20 raste, do të thotë që ke kapacitete për të ndërtuar këto 20 raste. Gjithë ishte e ndeshe shumë e bukur dhe me shumë emocion deri në fund që... Fation, si të duk Leverkuseni? Po fakt ka bërë një sezon të shkëlqyer. Edhe unë jam i këti mendimi, pra që trajneri spanjoll Alonso ka bërë një... ka arritur të ndërtoj një ekip shumë fort, është për të shëditur. Por... është një skuadër që prodhon futboll, është një skuadër që argëton, është një skuadër që fiton, pa tjetër, që prodhon lojë. Edhe normalisht, por që në fillim sezonit të mendoja që Leverkusen për shumë do arrin të direktu ishte pak e vështirë. Me gjitha të posë shovësh edhe merkaton që ka bërë, edhe i dha ca shenja, por nuk është thjeshtë Xhaka apo Virc, apo letar tjetëri veçanë Frimpong, Grimaldo, ka disa element ka, po ka një lloj grupi që... Ajo është çelësi i suksesit, trajneri ka arritur të krijojë atë frym grupi edhe një fizionomi loje që deri diku e frikshme për mënyrën se si luan, si fiton dhe shumë pak gabime në kushtet e lojës. Është vërtet që janë shumë raste për të humbur, por gjithsesi prapë është skuadra që në fundit fiton apo ecë më parë apo fikon. Kjo siguri kjo, atje ty siguri kjo lloj loje që ti do t'i bësh ball Bayernit, po e marr Bayernin që i shënoi 5 gola Leverkuseni, atje ty siguri kjo lloj. Rezultati do mbahet më në fund. Do të merrem pak me hallet tona lekë ose i mbaruan hallet e veta. Po kur i mblidhet kombëtarja? Atëherë kombëtarja do të fillojë grumbullimin në fund të muajit maj. Besoj nga data 28-29. Është grumbullim vetëm për miqësorët apo është grumbullim i final? Jo, është fillon puna gjenerale, po themi, qoftë për miqësorët, qoftë për europianin, do mbledhet fillimisht në Tiranë, do të rri pak ditë këtu dhe pastaj do niset për në Austri, ku do zhvillohet faza përgatitore, dy miqësorët me Litështenin dhe Azerbajxhanin dhe datë 8 qershor. Shqipëria është ekipi i parë që shkon. Tet korrikt ka fol Kushenza iku kualifikimi. Ne do të rrik do të vi diku te gjysmëfinalja, besoj. Po gjysmëfinalja është ide, është ide. Jo, po vajtim gjysmëfinalen. Shpresoj skuadra parë që mbërin në Gjermani, ne do jemi në Kaiserslautern, pra datë 8 qershor mbërin në Kaiserslautern, aty pastaj fillon përgatitjet e fundit, fillon domethënë ajo Giro finale para ndeshjes me Italinë. Një pyetje. Do më thënë, treneri Silvino do publikoj një list për ndeshjet misore fillimisht, pas mbylljes e ndeshjeve misore, më pas ka një list, le të themi, zyrtare për Europianin, apo është e njëta list që publikohet për ndeshjet misore, do jetë edhe lista Europianit? Shiko, afati përfundimtar për Europianin. Për quar në UEFA listën e Europianit, është data 7-8 qershor. Kështu që lista që do publikoj treneri, pa
do jetë lista europiane. Pastaj në çështë do ketë në ndryshimi, largëshofni dëmtimin, po ne gjatë 26, apo se keni vendosur akoma? Jo, vendosi UEFA është 26, mund të marrësh 26 thotë. Po, mund të marrësh. Mund të marrësh dhe më pak se 23. Edhe ka argumentuar atë. Lajmi fundit është që për Brojën ka dalë edhe Dortmundi si kandidat. Sa do dalin për Brojën është vetëm fillimi. S'ka nisë merkato zyrtarisht dhe do fillojnë këto sepse vetë menaxherët. Jo, s'ka gjë, më bëj pak mirë absolutisht. Për mua ka kampionati holandez dhe gjerman është për lojtarët e ri është opsion ideal, po. Absolutisht. Po të shohësh gjithë sa lojtarë kanë dalë nga Dortmundi, Bellingham me këto Haaland, Sancho që shkon te Manchesteri pastaj. Po ka prodhuar gjithmonë. Është pra duhet hesh dorë fillimisht nga Chun Londra. Aty është djep i rilindjes së Esmeralda, rilindjes së vërtet, për të qenë, domethënë rilindje në futboll. Shikoj, që mos ka të dhënat që posedon, të dhënat që posedon Broja kanë përshtypjen më sa e njohun futbollin, janë shumë më të përshtatshme për një kampionat pak më inferior se anglezi ose pak më të ngadalt se anglezi, sepse kampionati anglez i futbollit është shumë i shpejtë. Është një kampionat i cili jo më kot është një ndër kampionatet më të mira të botës, por një sulmuese si Broja edhe vetë faktet e kanë treguar që gjatë periudhës së aktivizimit të tij tek Vitesse në Holland bëri shumë më mirë se në çdo periudhë të tij gjatë karrierës 4, 5 apo 6 vjeçare që ka deri në këtë moment. Kështu që nëse do ishte një kalim le të themi pozitiv për të, do ishte në një kampionat të këtij niveli, holandez, belg, gjerman, të Southampton ka bërë mirë. Po, në Angli, Premier League. Po, është e vërtet, po është e vërtet. Huazimi nga Chelsea. Pasi vjen të fundim, jo, ishte mund duk pak nxitur, jo diçka, sepse duke qenë se na shohin shumë tifoz luhet finale kategorisë 2 sot Valbona apo Gradeci në Elbasan Arena. Fiton Valbona. I ftojmë, po pra, duke qenë se ju jeni tifozë Valbonës, i ftojmë gjithë tifozët ta ndjekin këtë ndeshje, nuk e di pasaj si është çështja e biletave, si është thyrja, sa kushtojnë, kjo është gjë tjetër, por dhe urojmë të ketë edhe besoj do të ketë tifoz do të ketë mbështetës dhe po ditën e djeshme në Elbasan Arena pati një ndeshje, mos gaboj. Elbasani që mbylisin dhe në fakt stadiumi ishte goxha i mbushur me tifozë. Është vlerësuar për të vlerësuar fakti, jo, është për të vlerësuar fakti që Elbasani përveç rikthimit në elitën e futbollit shqiptar. Rikthehen tifozët. Ka rikthyer edhe tifozët e. Po ju nuk keni parë gjë akoma, tifozët do të rikthehen tifozët kur të Kuqezi. Kur të vi flamurtaj. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit sot me ne. Ne shpresoj që gjithçka shkojë mirë edhe për Final Four-in dhe të rikthej edhe tifozët në stadium.